neki fašizm. Jiri Popović. Juk je mi se aktuar me i da tyrë te për të rëndësishme. Do të mësoni një këngë dhe do të asili në brigatë. Edhe kjo në duhi. Ramiz me Andrejën, ku janë? Ku është Andrejë? Ti e të vëra. Ne të jasë o ku shkon? Po shkoj të kërkoj Andrejën. Edhe gjitha kjo përse? Për një këngë. Me te, lërë ma mua të qepë se kam gjithë për me vete. Po sigur të provojmë pak më shpejt. Përgjitha po të dike. Jo, jo. Përgjitha po të dike. Ramis, o Ramis, Ramis, o Ramis. Po të dike. Edhe të gjurit e të fare.